cili më dha aftësit artistike, aftësit për të kënduar, për të aktruar, për të prezentuar. Dhe kjo pastaj më dha edhe suksesin në jetë. Dhe kaq se di që do vinë një pyetje tjetër që ka të bëjë me arritjen time më të madhe personale. Aty doja të dilja, cila është arritja më e madhe e jetës tënde, Eneda, qoftë në jetën private apo edhe profesionale? Në jetën private arritja ime më e madhe është që tashmë që jam një nën. Është vërtet një status që është një status jashtëzakonshëm. Kurse në pikpamjet profesionale, arritja ime më e madhe është që jam e kënaqur nga ajo që kam bërë deri tani dhe nuk ndihem e penduar për asgjë. Në cilat rrethana mund të justifikohet një gënjeshtër si mbas teje? Të vetmet rrethana kur mund të justifikosh një gënjeshtër është për të bërë një fëmijë të lumtur. Dhe kam bërë shpesh. A ke ndonjë talent të fshehur dhe në qoftë se po, mund na e tregosh? Po, unë kam disa talente të fshehura, po njëri nga ata është puna e dorës. Unë di të qëndis, unë di të bëj grep, unë di të bëj shtiza. E veçantë kjo? Po fal gjyshes time, të jashtëzakonshme, di të arnoj. Besoj që për kohën e luftës jam e stërvitur. E për çfarë do hiqje dorë ti nga dashuria? Do hiqja dorë nga dashuria vetëm nëse Arja do ma kërkonte. Cilat janë këngëtaret shqiptare që ti i vlerëson më shumë dhe që meritojnë skenën ndërkombëtare? O, ka shumë. Vetëm për këngëtar shqiptar mos flisni se kemi zërat mrekullueshëm. Me emra më vjen keq ti përzihej dhe ti përmend. Por këngëtare jashtëzakonshme është Juliana Pasha, është Kamela Islama, janë zëra shumë të bukur. Janë disa këngëtarë tani nga brezi i ri që më pëlqejnë shumë, Ines Neziri, e shumë të tjerë që s'po m'vinë në mendje, por realisht do doja që t'i shikoja në skena kombëtare. Cilin ushqim mund ta haje gjithmonë? Unë jam një lupse në thonjza e madhe ëmbëlsirave, do më pëlqente baklavaja ta kisha çdo ditë në tavolinë, edhe pse nuk e ha. Dot, për shkak të dietës rigoroze që po mbaj për momentin. A është dikush apo diçka që të mungon në jetë? Dikush është vllai im, të cilin gjithmonë e kam pasur larg. Mund të them ka 20 vjet i ikur. Dhe në këto 20 vjet jemi parë 3 ose 4 herë maksimumi. Sepse një vllai i madh është një mendje tjetër e pjekur, edhe vllai ka një dashuri shumë veçantë për motrën. Kurse diçka që më mungon, mendoj që kam të gjitha. Si të duken brezat e rinj në muzikën moderne shqiptare, edhe pse e the pak më parë, po pak më detajisht do na duhet. Ka këngëtar shumë të mirë, të cilët ke qejf të dëgjosh, punojnë me teknikat e reja, të avancuara, gjërat të cilat ndonjëherë brezi pak më përpara nuk i kupton disa mënyra ose maniera që janë in dhe janë të modës dhe janë të kohës. Ka këngëtar të tjerë pastaj që si në çdo fush janë pak me më pak cilësira dhe aftësira, por që kanë diçka tjetër të veçantë që i ka çuar aty ku janë. Jo gjithmonë duhet të kesh një zë të jashtëzakonshëm për të qenë një artist i madh, por mund të kesh sjelljen, mund të kesh cilësi të tjera interpretative. Dhe fundit e Neda, a je manipuluar ndonjëherë nga dikush që besoje si mik apo mikesh? Njëherë, shumë herë. Varet se sa të afërt e konsideron. Kur nuk është shumë i afërt, miku që të ka tradhtuar nuk ka problem. Nuk të vjen dhe aq keq. Kur është shumë i afërt, sigurisht që të dhem. Eneda, unë të falenderoj, kaq kishte, për gjithë kohën tënde, sinqeritetin dhe momentet e bukura që na dhurove. Faleminderit ty. Tani është koha që të një sfida.